Shtat burat në jetën e Grida Dumës, diplomat, bankier, deputet e prokuror, deri tek Naimi nga Labinoti, si i përdori si shkall për të qëndruar në skenën politike. Deputetja e PD-s Grida Duma ka humbur çdo betejë elektorale që i kanë besuar në parti, megjithatë, ajo vijon të jetë zonja më protagoniste opozitës. Çelësi i suksesit dhe shkëlqimit të Grida Dumës është afrimi me burrat e duhur në kohën e duhur, të cilët i kanë shërbyer si shkall për të qëndruar dhe luajtur në skenën politike. Diplomati Ilir Shqina është burri më i jetëgjatë me letra në jetën e Grida Dumës. Ilir Shqina ishte profesori në fakulteti Grida Dumës, me të cilin u dashurua dhe më pas u martua në moshën 20 vjeçare. Duma e mbajti si fasad profesorin, diplomat për 22 vite. Fasada ra pas skandalit erotik me kolegun e saj Ervin Saljani, deputeti PD-s. Pas ndarjes me Ilir Shqinën, Duma nisi të bashkëtoj me Saljanin, ndërsa u pan të dy në mbrojtje të hotelit të Fanes. Por nuk është më sekret që para se të hidhej në krahët e Ervin Saljanit, Grida Duma ka qenë dashura kryesore e bankierit Artan Santos. Madje Santo e prezantonte Gridën edhe në rrethin e tij miqësor. Me këmbët mbi shpatullat e Santos, Duma u bë pjesë e qeverisë Berisha si zëvendës ministre e integrimit, duke eklipsuar me shpejtësi ministren Majlinda Bregun, me të cilën ishte në luftë ftohtë. Telefonata e fundit e Artas Santos para se të vritej, sipas burimeve të prokurorisë, kishte qenë me Grida Dumën. Pas vrasjes në qershor të 2014-s, natyrshëm Grida Duma u trondit. Asaj u shëmb një bazë e fortë financiare, suportimi dhe lidhjes të fuqishme. Por Grida Duma gjeti me shpejtësi një tjetër burrë si mbështetje. A ishte Naim Çili nga Labinoti, me emër të ndryshuar në Herni Çili, me lidhje politike me të dy krahat politik. Henri Çili promovon të figura nga Universiteti Evropian i Tiranës, ku ishte pronare, duke i futur më pas në rrethin e Lulzimbashës dhe të Edi Ramës. Edhe bandili ardhshëm i Dumës, Ervin Saljani, ka dal nga dora e Naim Çilit, i mori një goditje të rënd dhe humbi fuqin e ndikimit pasi u arestua në shkurt të vitit 2020 si sekser gjyqtarësh për të liruar kriminel dhe trafikant nga burgu, duke marrë shumat më dha parash dhe pronën në këmbim. Çili mori vendim pa faqësie, por goditja i dha gjithsesi efektet. Pas vrasjes së Santos, Naim Çili u shfaq në rolin e mentorit të Grida Dumës, të cilën e afroi me Lulzimbashën. Grida Duma do të ishte mbështetja me zjarët e Lulzimbashës. Ky fundit i besoi Grida Dumës rolin e protagonistes së gruas në PD dhe betejat më të rëndësishme elektorale, përfshir edhe kandidimin për bashkinë e Durrësit, që të gjitha të humbura nga Grida Duma, e cila nuk ishte asnjë lidhje me terrenin dhe njerëzit. Në fushatën për Durrësin bëri më shumë sfilat duke u shfaqur çdo ditë me veshjet që dominonin premtimet dhe programin. Ishte koha kur Grida Duma në kërkim të porositësve të vrasjes së Santos u përfshi në një afer pasioni me një prokuror të njohur. Pra paskena mëson se afera ishte sekondare dhe për shkak të një gjendje të ngarkuar emocionale. Nga ana tjetër, Grida Duma nisi të shfaqej shpesh në zyrën e Sali Berishës në kullën e Bashkim Ulajt pranë stadiumit. Ajo rinte për orë me radhë në zyrën e doktorit, ku edhe i lexonin poezi me zë të lartë njëri tjetrit. Nuk ka dyshime për ndonjë implikim nga ana e Berishës, i cili sipas disa burimeve të dorës së parë e kishte më shumë mendjen tek turma e njerëzve që prisnin ta takonin në paradhom sesa tek recitimet e gjata të Gridës. Unë e quaj mentor politik nga i cili marr eksperiencë dhe së paku për sa i përket dijes politike që ai ka. Duhet të pranojmë plotësisht se është fat të kesh një njerëz që mund të këshilloj ndonjëherë aq sa ai ka mundësi, apo ka pasur mundësi ta bëj me mua dhe i jam mirënjohëse për këtë. Unë mendoj se Berisha njihet për një cilësi të madh të tij. Ai ka mbrojtur njerëzit dhe bashkëpunëtorët e tij, thoshte Duma më parë.
Grida Duma i vuri këmbën doktorit pasi u shpall non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo u pozicionua në krah të Bashës, kur ky i fundit përjashtoi Berishën nga partia. Por shumë shpejt erdhi dita që Grida Duma i nguli thikën pas shpimin edhe Lulzim Bashës, kur Basha nisi ti besonte Jorida Tabakut dhe Gazbardhit betejën politike, duke menjanuar disi Dumën dhe Salianin. Por arsye kryesore e krisjes është se Duma besoi se Berisha po e rrëzonte Bashën dhe ky i fundit nuk ishte më i dobishëm për karrierën e saj politike. Grida Duma tashmë po bën çdo përpjekje për të hyrë në zemrën e doktorit, të cilin për momentin e sheh si përcaktues për vijim e karrierës së saj politike.